Tu nga stadiumi i Suksit ku pritet fillojnë ndeshje e futbollit e vlefshme për kampionatin kombëtar të kategorisë 2 ndërmjet dy ekipeve të si të thuash komshi të një qarku, siç është Suksi dhe Erzeni. Kjo ndeshje pritet me mjaft interesim për vetë arsyen sepse Suksi siç dihet edhe siç i ndjekur nga ne përjet shtypit, Suksi ka pozita më të lartë se sa Erzeni i Shijakut. Megjithatë, kjo ndeshje pritet si një ndeshje farpleu. Në mënyrë që të dikni sa më mirë formacionet dy ekipeve po i japin formacionet. Ekipi Suksit aktivizon Dodën, Kalucin, Gjepalin, Hatia, Pasha, Blaca, Kulloli, Gega, Tegu, Gashi, Kasa, trener Eduard Surri. Ekipi Miki Erzenit aktivizon Haxhin, Arapin, Zakovën, Karakashin, Tujani, Troplini, Aliu, Mysja, Hasani, Takaci, Lumnica, trajner Albert Bezhani. Deshe do gjykohet në këto gjyqtar, kryesori Agron Kastrati, i ndihmuar nga Sonil Zeka dhe Nikolin Sterkaj. Stadiumi ka një pamje me të vërtet të mahnitse, një stadium për të pasur zili nga të gjitha drejtimet, tereni është mjaft mirë, koha është mjaft e qartë dhe mjaft e mirë si një ditë pranvere. Shohim të kanë ardhur shumë shikuesës, sportdashës edhe nga qyteti Shijakut për të ndjekur ekipin e tyre të zemrës, pa lënë pa përmendur këtu tifozërinë e zjarrtë të ekipit Suksit, e cila nuk ka munguar në asnjë ndeshje, qoftë edhe në transferte, për të ndjekur ekipin e tyre të zemrës Suksi. Shikojmë të dy ekipet kanë dalë në stadiumin e blerët të këtij stadiumi, është bërë një fotografi kujtimi nga ana e lojtarëve të Suksit, ja dhe dy trenerët, është Curri në krahun tjetër dhe në krahun tjetër Albert Bezhani, të cilët presin nga çasti në çast për fillimin e këtij takimi. Ja gjyqtari kryesore Agron Kastrati konsultohet me të dy anësorët të tij për të shikuar rregullsinë si të rjetës të disa rregull të takimi. Ja, është dëgjuar vështrima gjyqtarit të Kastratin, loja ka nisur, janë aty, ja, vazhdojnë, janë lojtarët e Erzenit, ka hapur për në qendë, gjithë një hapë topi në krahun e majtë aty, por jo, i ka ikur, e kanë marë lojtarët Suksian, janë përsëri ato, pasim shkurtësit aty, për tek Blaca, Blaca e ka goditur, e ka marë ato Lumnica, gjithë një i ka ikur Lumnica, merët përsi nga lojtarët Erzeni, ka ndërhyrë aty me mjaftë siguri, Kaluci, ja ka hequr topin, janë përsëri, është Basha, gjithë një mes fushori Suksian, gjithë një Basha, po jo, gjyqtari kryesor Kastrati ka dalluar një goditje dënimi në favor të ekipit të Suksit në dëm të Pashës. Shohim aty është mbrojtësi Gjepali i cili e ka goditur me fair force në drejtim të zonës së rrëpsisë atje. Por nuk ja, por ka ndërhyer me mjaft siguri pikrisht Arapi e ka spastruar zonën. Janë përsëri lojtarët e Erzenit. Ja merret aty është Aliu, jo, ka një goditje dënimi në favor të ekipit të Erzenit, është aty pikrisht Arapi, topi fort aty për në qendër, ja pash, është aty Lumnica, gjithë një ai, mundoti, ka ndërhyrë aty me mjaftë siguri, një lojtarë të Suksian, e hap topin për krahun e djathtë aty, ku është Pasha, gjithë një ai, rëtullimi për, loja vazhdon në, por janë përsëri Shijakasit, përsëri merët nga lojtarë të Suksian, është aty numri 6 Gega, por jo, kemi një ndihrye të gabuar aty pikrisht në dëm të Arapit dhe goditje dënimi në distancë 16 metra pak prirazi në krahun e djathtë të sulmit të Suksit. Ja, bardha dhe blu me të verdhë të Suksit, goditja akoma nuk është dhënë. Ja, pritet vështrime e gjyqtarit kryesor, është aty me sa shohim është Hatia, gjithnjëj ka marrë vrut. Topi fort, me në zonës, ka goditur, gollë, ashtë pikrisht ishte një goditje dënimi, një goditje Hatijes për të zonë rëpsise, ka ndërhyrë për Tjeri Haxhi, ka iku topi nga duar,
është treguar mjaft i shkafët, mjaft i shpejt aty. Pikrisht Tegu ka goditur, më falni, është pasha që ka ndërhyrë dhe e ka goditur dhe rjetë. E trete pjesës parë, ekipi Venda Suksit ka kaluar në avantazh me anë të pasës. Dorëhoritjet të panumër të aftu nga tifozëria suksiana, të cilët kanë shënuar 100 minutën e tretë me anë të pasës. Ja, është Gjepali, në topin ajë, për të... Por, ka ikur topi, ishte pikrisht Blaca i cili ka kaluar jashtë vijës sensorit, merren nga lojtarët e Terzenit. Është aty numri 16 e ka hapur për tek Traplini, gjithnjë Traplini. Por i ka ndërhyrë aty me mjaft siguri aty. Ishte Tegu dhe topi ka kaluar direkt në duart e portierit të Suksit. Me falje Erzenit Haxhe, ka goditur me forcë, ka ndërhyrë aty, ishte Arapi, janë përsëri Erzeni, jashtë aty pikrisht Lumnica, e vazhdon janë përsëri, përsëri e i, por jo, i ka ndërhyrë aty me mjaftë siguri aty, ishte Kaluci dhe topi ka kaluar jashtë vijës ansore, rimerët e nga lojtarët ekipit Erzenit, është pikrisht Zakova, topi përsëri merët nga lojtarëti, është janë suksianët, top në selsidje, për jo. Me sa duket ansori nuk e jep për pozicion jashtë loje, topi ka kaluar direkt në duart e portierit të Erzenit të Haxhi, top i forti ti, ka ndërhyrë aty, janë përsëri, ndërhyrja gabuar aty, në dëm të lojtarëve të Erzenit, ja shohim aty, është pikrisht mbrojtësi Zakova e ka hap topin në krahun e djathtë aty tek mysja, gjithnjë janë përsëri përsëri loja vazhdon, lojtarët e Erzenit janë hedhur në sulm pas pësimit të golit, goditje e fortë në krahun e djathtë aty pikrisht e Hasani, topi ka kaluar shumë metra larg shtyllës transversale të portierit të Vendas do me një gol të pashës, ja Dode, ka goditur me forcë aty, ka ndërhyrë pikrisht Arapi, janë përsëri Suksiakasit, hapë topi në krahun e majtë aty, është nysja, por jo, topi ka kaluar jashtë të vijës fundore, kemi goditje nga këndi në favor të ekipit të Erzenit të shohim aty grumull lojtarësh para portës së portierit Doda të Suksit, fanella verdha dhe blu Suksit dhe të bardha të ekipit Erzenit. Ja topi është kaluar për ka ndërhyrë mbrojtësja suksiane, ka pastruar zonën, merr përsëri nga Shiakës, goditje fort. Jashtë ishte pikrisht Arapi që ka godit distancë 7-18 metra topi, ti ka përfunduar si për shtyllës të ndërës, da gjithë tja i. Godit tje fort e Dodës, ka kaluar rrëdhë që ndronë të fushës atë. Ka ndërgjyre Takaci. Ha! Kemi një goditje dënimi në favor të ekipit të Suksit për ndërgjyri të gabuar të Zakovës dhe me të drejt gjyqtari kërë. Ja, loja. Vazhdon, Gjepali, topi gabuar Gjepali, nërhyn nga mbrojtësit Erzenit, ja, përsëri janë suksian dhe hapin topin në krahun e majtë atje, ku është një gega, por kanë njarë përsëri, kanimit i bukur në krahun e majtë, ndjekur nga mbrojtësit Erzenit, por kanë ndërhyrë dhe që në mbrojtësit e ka spasuar zonën, janë përsëri, është Arapi, jam topi, merët përsëri nga Arapi, top i fort i ti, në selësi, por ka ndërhyrë të me mjaftë siguri, mbrojtja është aty Kaluci, që në mbrojtë si ekipit Suksian, top për cilën e ka marrë me përpara mbrojtë si Erzenit Arapi, janë përsëri Suksianët, pasimet shpeshta, ja aty është Hatia, gjithë një ajë, kalimi bukur i ti, por merët nga lojtarët e ekipit të Erzenit,
top në selsi, por me sa duket nuk ka rrihet dot të pikrisht nga Lumnica top, i ka kaluar jashtë vijës fundore i përket portierit të vendas i li vazhdimisht i e puzime lojtarëve të ti. Ja, goditje fort e dodës në rrëdhë qendrore të fushës, ka ndërhyra të Zakova me kohë, është Lumnica, gjithë njej, janë përsëri Troplini, ka goditje fort! Një goditje bombe Troplinit ka grushtuar me vështirësi portieri Suksian Doda, një rast i rrezikshëm, një goditje fort brenda zonës. Janë përsëri brenda zonës, janë përsëri Erzenit. Përsëri është Doda që ka shkëlqyer, ishte aty mbrojtësi Arapi që u fut brenda zonës 7-8 metra, goditje rrept dhe ka ndërhyrë Doda me mjaft siguri. Një hedhje spektakulare, ka grushtuar dhe ka shpëtuar portën nga një gol me së i sigurt. Janë përsëri lojtarët e Erzenit, të cilët në këto minuta bëjnë të pamundurën, janë hutë të tërë në sulin për të arritur golin e barazimit. Janë përsëri Shiakasit, janë Troplini, kapiteni skuadrës, është Lumnica, i ka ikur topi. Kaluci. Kësimi topit, mbrapa për tek portieri Doda i pashqetsuar. Shohim aty ka një dëmtim në radhët e lojtarit Gashi. Ka hap topin mjaft në kramzat, po jo, topi i tij ka qenë mjaft i fuqishëm, ka kaluar jashtë vijës anësore, nuk ka rrihet dot nga Gega. Janë përsëri lojtarët Takaçi, gjithnjëj, por çekere, çekere, oh, oh. Me sa duket anësori e anullon në këtë grivenje anësore për arsye sepse teknikisht nuk e ka hedhur ashtu si që përmban rregulloria. Është Gjepari me topën e përduar, gjithnjëj top në thellësi atje për tek Pasha, ka ndërhyrë aty pikrisht Troplini, kalimi bukur Troplini, por jo përsëri janë lojtarët. Rotullimi aty ishte pikrisht Takaçi, gjithnjëj pasim për në qendër për këtë Troplini. Zakova. Bravo. E ka goditur gabuar dhe merret përsëri mbrojtësit të ekipit të Erzenit. Pasha. Hajde Bjondi. Nuk ka arrin dot. Ah, Bjondi punoi mirë. Troplini. Zizi ska dhe. Jo, ja, vazhdon, por ja, topi ka kaluar jashtë vijës anësore, rimerët nga lojtarët e ekipit të Suksit. Loja, rivenja anësore i takon lojtarëve të Erzenit, është aty Mysja, top në selsi, por pa vështërsi rimerët nga portieri Suksian Doda, gjithë një Doda. Top i fort i Dodës, ka kaluar rrëdhë qendrore të fushës, të ndryhë Troplini me kokë, e hap topin për tek numër i dy ekipi të Erzenit Aliu, gjithë një merët nga Troplini, kapiteni skuadrës e ekipi, gjithë një Troplini, këthimin topit mbrapa për tek Mysja. Janë përsëri, hape topi në krahun djathtë aty, ku është numri 2 Aliu, por jo, topi nuk ka rrihe dot nga Aliu dhe i takon në pikrisht lojtarëve të ekipit të Suksit. Ja, riveni nuk është dhënë akoma. Jo, ja vazhdon, ka ndërhyrë aty me mjaft siguri, një nga mbrojtësit Suksian, ishte pikrisht aty kalkulonë, topi ka kaluar direkt në duart në këmbët e portierit të Erzenit të Haxhi. Por jo, loja është ndërprer, dëgjohet veshllima e gjyqtarit kryesor, basi ka dy të dëmtuar, merret përsëri nga Suksianët. Loja vazhdon, është Troplini, gjithnjë Troplini, gjithnjë Troplini, ka goditur! Por jo, një gjujtje e fortë të Troplini, distant 20-25 metra, pra topi di ka kaluar 2-3 metra jashtë kuadratit të portës në krahun e djathtë të portierit të Osmani Kaj mua e bërdi dhe bëllë të qirë mua dhe të qirë me zorë më zinë Doda. Ja, loja vazhdon, është portieri
Dode, ka shkelmuar me mjaft fort, topin rreth 100 dorë, ka të hyrë zakove me kokë. Lumnica. Pasha. Topi ka kaluar jashtë vijës ansore, rimerët nga lojtarët e Suksit, shohi me sa duket është Gjepali me topin e përduar, gjithë njëj. Ja, Gjepali e ka pasuar, ka ndërhyrë Takaçi, për sëri topi ka kaluar jashtë vijës ansore, rimerët për sëri nga lojtarët e ekipit e Suksian është aty Gjepali. Troplini e hap topin me krahun e majt aty, ku është Aliu, po nuk ka arrin dhe topi, ka kaluar jashtë vijës ansore, rimerët kjo riveni ansore, i përket ekipit Suksit, janë përsëri, ka në vjetu Arapi, përsëri janë Suksianët, një rafëshat ati, po është Zakova që ja ka rritë topin, po gjithë një, ja ka liruar vendin Troplin dhe hap topin, për në krahun e majt, por i ka ndërhyrë aty. Se poj vetëm e jore, e herë thot. Ka dal Doda dhe e ka rokur me siguri ishte Takaçi e iki sulmoj ndërtim të portës për portieri Doda u tregua me shpejtë duke rëmbyrë topin më parë se Takaçi ta rinë se ta godiste janë përsëri është aty numri 16 Tujani gjithë njëjë topi i ti ka kaluar jashtë vijës ansore. Ja, Gjepali me topin e përduar, gjithë një e. Akoma se ka godit, gjithë një Gjepali. Top për në zonës, për tek Pasha. Topi hapat në krahun e majtë të sulmit Suksian. Tërhyrë të me një shpejtësi Karabashi. Më falë një Karakashi i cili ja ka hequr topin dhe ka kaluar jashtë vijës ansore. Rivenjat për ekipin Suksian. Gjithë një ekipin Suksian. Rëtullimi ti nga krahumaj. Gjithë një aji. Por, loja vazhdon. Topi ka kaluar jashtë vijës ansore. Të shohim dhe mendimin të gjyqtarit. Me sa duke të... Ka riveni ansore i takon në lejtarve të Suksit, ato një ka pasurej, përsëri topi ka kaluar jashtë vijës ansore, rimenet përsëri nga Suksianës, pasim shkurtasi, për të shokët ti, është blaca, rëtullimi ti, topi marrë në zonës, ka dalë aty portieri Haxhi, me vështërsi e ka pritur topin. Ja, gojitje e fort e Haxhit. Ka ndërhyrë aty me mjaftë siguri Kaluçi, ka hequr topin, janë përsëri lojtarët Suksian, e hapin topin sa një krah në tjetrin. Ka dalë portieri Erzenit Haxhi, me shpejtë e ka rëmbyrë këtë top. Ishte kullollja e që depërtoi, por Haxhi u tregua me shpejtë. Ja është Haxhi për sëri, ka goditë me forës, në rrëzë qëndrorë të fushës. Është aty pikrishtë Takaçi, ka hikur topi, pasim i gabuara, merët për sëri nga Suksian, është Tujani, janë për sëri, Lumnica, gjithë një rëtullimi ti, pasim për tek Tujani, më falni, ishte numri 13 Mysja, top në selësia aty, në kërësëllëka, vazhden për sëri sulmi Suksian, por jo, i ka ndërhyrë aty. Në mjaftë siguri ishte pikrisht Arapi, ja ka hequr topin nga këmbë, topi ka kaluar jashtë vijës ansore. Minuta e 20 e pjesës parë këtu në stadiumin e Suksit, vazhdon rezultati Suksi 1, Erzeni 0, gol i shënuar që në minutën e 3 nga mesfushori i ekipit Suksit Pasha. Kemi me sa duket i goditje dënimi në favor të ekipit Erzenit, është aty pranë topit pikrishtë mbrojtësi Arapi i cili nuk e ka goditur akoma, ja, topi fort i ti ka kaluar rreth 100 dorë të fushës, ka ndërhyrë një nga mbrojtësit Suksian, topi ka kaluar përsëri jashtë vijës ansore, rimenat përsëri nga lojtarët e ekipit Erzenit, është aty me sa duket rivenin e ti topit do ta bëje, është Arapi, ja, akoma se ka pasuar gjithë njëj pasim, por jo, me sa duket
gjyqtari anësor Sonil Zeka ka vëzhguar një pozicion jashtë loje të njerit nga sulmuset e ekipit të Erzenit. Loja vazhdon, janë përsëri lojtarët suksi janë. Loja vazhdon, janë përsëri. Ka ndërhyrë Arapit, top i Arapit merret përsëri nga lojtarët e suksit. Është Arapi. Është rasti rrezikshëm për raport. Është aty me të vërtet një hikje spektakulare pikrishte e Blacës në krahun e majt i kaloi mbrojtjes futet në 5-16 metra ball për ball me portierin Haxhi, ka goditur rrept dhe Haxhi e ka grushtuar me vështirësi dhe goditje nga këndi, rast më i pastër për ekipin Suksian për të dyfishuar rezultatin. Ja to përmena zonës, ka ndërhyrë aty mbrojtjes Erzenit, ka spasuar, janë përsëri Suksian. Loja vazhdon, është Lumnica, gjithnjë Lumnica, hap topin për në kraun, ku ka Troplini, topi Troplini të ty pikrish për të Hasani, për jo, është me i shpejt portieri Doda, i cili e ka rëmbyrë me mjaft siguri, ja Doda, ka goditur top i fort i ti, ka kaluar një dorë të fushës, është luft Mzakova ty, rotullimi ti, goditje fort, ka hap topin për në krahun e majt, të djathtë të sulmit të Erzenit, janë përsëri lojtarët e Erzenit, ishte aty numri 2 Aliu, i ka ikur topi, topi e kaluar, jashtë vijës sansore, është Hatia, përsëri ka ikur topi, ka ndërhyrë aty Arapi, ja ka marrë topi, janë përsëri Suksianët. Ja, ishte mysja i, përsëri mysja, por jo, merët nga Arapi, kapiteni skuadrës e Erzenit, gjithë një më falni, Troplini, e hap topin e krahun e djathtë aty, është aty pikrisht numri 2 Aliu. Rasti rrezikshëm para portës Suksian, ka ndërhyrë aty me quajtje aty pikrisht e Hasanit, por mbrojtja Suksiane mjaft e vëmendshme nuk e ka lejuar që topi të kalonte drejt portës. Janë përsëri lojtarët e Erzenit. Jo, ja vazhdon, është Kalluci, gjithnjë Kalluci. E ka goditur Kalluci. Për te Kulloli, dy luftim aty me numrin 16 Tujanit, janë përsëri Lumnica, Troplini, e hap topin e krahu në djathtë aty, ku është Aliu, topi Aliu për në qendrë, Troplini përsëri, rast rrezikshëm shme razonës, por ja, ishte pikrisht Hasani, 2-13 metra, balë për balë, Doda ka marrë vullën zakonshëm, gjithë njëja i topi fort, ka në një dorë të fuzës, ka ndërhyrë aty, pik ishte Hasani, janë përsëri Zakova, Lumnica, e hap top në krahë në djatë, ku është Aliu, mbrojtësi krahë në djatë, në cili luan dhe rolin e sulmusit ka, gjithmon Aliu, top i Aliu, futët me në zonësi, janë përsëri lit, por ja, ja, kemi një ndëhyrje të gabuar aty në demë, të Kullollit dhe me të drejtë goditje dënimi në favor të ekipit të Suksit është aty pikrisht Kalluci e ka hap topin e krahun e majt. Janë përsëri Suksianët, është aty mbrojtësi i krahut majt të e hap topin për tek sulmuesi i ekipit Suksianë. Por jo, me sa duket gjyqtari anësore ka dalluar një pozicion loje pikrisht të Vllacës i cili është bërë mjaft qetësues për mbrojtjen e Erzenit, kalon sa në një krah në tjetër. Është një sulmuese me tipare teknike mjaft të mira, e përdor në mënyrë shkëlqyer topin. Ja top, topi nga Suksianët, në zonës, kanë hyrë Kullolli, ka spasuar zonën. Ja Hatia, për tek Pasha, gjithnjë Pasha në krahun e djathtë të sulmit. Pasha, kalim i bukur i tij. Gjithnjë Pasha, rrotullim. Lumnica, gjithë një Lumnica, Troplini, pa ja, topi kalon në këmë dhe Gjipalit, pas i gabur e Gjipalit, merët aty pikrisht nga mysja, por i ka i kërë mysja, Hatia, gjithë një Hatia, një goditje ti floturim, si për mjaft e gabur, topi ti ka përnduar shumë metra, njërë portë së mbrojtu nga portieri i Erzenit e Haxhi. Go!
minuta e 25 e pjesës parë të nderuar teleshikuse këtu në Sukse vazhdojnë rezultati gjithë një Sukse një Erzeni 0 top jaf njerëti është pikrisht e ekipi Sukse më në zonës por jo ka ndihyrët e me mjas siguri Zakove ka spasuar zonës kemi një ndihyrje të gabuar në dëm të një nga lojtarët Sukse pikrisht ishte kapiteni skuadrës se Erzeni Troprini i cili shohim dihtari kryesore Kastrati kanë zjerë karton Gol këtu në stadiumin e Sukses. Ishte sulmuesi i mirënjohur i këtij ekipi Blaca, siç e tham edhe më sipër të ndërtuesve, lëvizje sa nga një krahë. Sa nga një krahë në tjetit, merr një pas të saktë në krahun e majt. Ka kaluar shumë saktë dhe mënyrë mjeshtrore mbrojtësin Shiakas, ball për ball me portë ka goditur dhe rrjet. Ekipi i Suksit ka shënuar golin e dytë me hand. Loja vazhdon të nderuar Telçikusi që sa më dhe më sipër ekipi i Suksit ka kaluar në avantazh me rezultatin 2-0. Goli i parë i shënuar minutën e 3 nga Pasha dhe tani në minutën e 30 është sulmuesi i Melioho i ekipit Suksit pikrisht Blaca që me mjaftëzgjuarsi dhe mjeshtri ka tribluar mbrojtësin e krahut të djathtë të Erzenit dal pall për pall me portën dhe me jaftoci ka goditur dhe rret janë përsëri Suksianët kalimi i bukur aty për tek Pasha gjithnjë Pasha Gjithni Pasha e hap topin për tek Blaca, por jo, është aty në dy luftim me pikrisht me Zakovën dhe topi ka kaluar me sa duket jashtë vijës fundore duke i përket portierit Mike Haqi të japi këtë rivenje nga vendi ti i ridërgimit. Ja Haqi, akoma se ka goditur. Jo më falni, ishte Zakova që dha këtë goditje nga vendin i dërgimit. Për sëri, kemi një ndërhyrje të gabuar në dëm të Hatis. Goditje, jo, Hatia ka gabuar për ndërhyrje aty pikrisht në dëm të Zakovës dhe me drejt goditje dënimi për ekipin Suksian. Topi ka kaluar jashtë vijës anësore. Loja sikur ka nuk ka ritmin e 10-15 minuta të para për arsye sepse Suksi me sa duket është me i qetë lëviz më lirshëm kurse Erzeni kërkon me gjitha forcat për të ridërgimit ja të dy ekipet janë e pritit të këti topi dohet ka goditur rrep ka kaluar jashtë vijës qëndrorat fushë, janë për sëri, Blaca, ka për top, nga për në kërë, po jo, jo, një pasimi sa këti Blacës për në krahun e majtë aty, por më për para është ansori Sonil Zeka, cili ka daluar një pozicion jashtë loje. Në ditë tje dënimi për sëri në dëm të Tujanit. Shohim aty pranë topit është mbrojtësi Zakova i cili do japi këtë goditje dënimi. Topi mërna zonës, ka ndërhyrë aty me kokë, është Blaca, pasim pikrisht
për të gega, i ka hikur topi, janë për sëri Shijakës, dhe Traplini, kapiteni skuadrës, Zakova, e hap topi, po, ja, ja, asë të rëzikëshën për sëri, është hatia, gjithë një hatia, po, ja, kemi një goditje dënimi në favor të ekipit Suksit, dhe Zakova për këndi hyrët gabuar ka marë kartonin e verë, u bën dy kartona për ekipin e Erzenit, njëri Traplini dhe tjetrin në këto momente gjyqtari ja ka dhënë mbrojtësit Zakova.